Shtëpia, filmike. Hartë djali. Ja, kurse, ti, kur, ne. Që të se po të në nëre. Ja, se lidhë, fri. Ba, si ku shtrema e lodhë. Ja, u lodhë, ti. E unë falni për pengjesën. Ane, ane, ditë në mjetë. Kuku, qëfar kurvon, i shko kë burë jenë. Miro. A në zemër, ako... A, shko li dhe vërë. Shko, vërë. Ako... Po s'më thoshu që t'ua, që në petë që atë gëune dhe të bitë ka. Kjeri shkurt, në lë shtepur, dhajtë dhe mos filmike. Art Ljali. Qëtë që po të anëre? Pika. Asë lidhë, fri. Ba, si ku shtrema e lodhë. Ja, u lodhë, ti. E unë falni për pengjesën. Ane, ane, ditën e mirë. Kuku, qëfar kurvon, i shko kë burë jenë. Mirë është. A në zemër, ako... A, shko li dhe vërë. Shko, vërë, dhe. Ako... Po s'më thoshu që t'ua, që në petë që atë gëune dhe atë të bitë ka. Kjeri shkurt, në lë shtepur, dhajtë dhe vësë së rëmëri. Art Ljali!